Përshëndetje gjithëve, të nderuar deputet Kuvendit të Shqipërisë, por dhe të Kuvendit të Kosovës, të nderuar ambasador, të nderuar general, komandant ushtarak, ekspert, të nderuar media, operator. Faleminderit shumë për organizimin, zot kolegu Mediu, zonja Harxhi. Është një nder dhe kënaqësi në fakt për mua sot të flas dhe të sjell eksperiencën time dhe të kolegëve të mi në forcat speciale të ushtrisë në misionet luftarake në Afganistan. Nëpërmjet kësaj fjale të shkurtër, do sjell disa përjetime, kujtime, por dhe të vërteta, ndërkohë që do ju them që ushtria shqiptare dhe shteti shqiptar nuk ka qenë thjesht një konsumuese e sigurisë në NATO, por me misionet luftarake dhe paqëruese, shteti shqiptar ka qenë një kontribus jashtëzakonshëm dhe është në NATO dhe ne kemi arsye të ndihemi krenar. Dua ta nis me eksperiencën time në forca speciale, unë kam kryer dy misione luftarake në 2012 dhe në 2014. Ne futeshim në forcat speciale si pjesë e një kursi selektimi, shumë të vështirë dhe të rrezikshëm, ku 90% të tyre skualifikoheshin për gjatë 6 muajve. Instruktorët ishin instruktorët më të mirë të forcave speciale amerikane dhe forcave speciale turke. Dhe 10% e atyre që mbaronin kursin përzidheshin dhe shërbenin në forcat speciale të ushtrisë. Për sa i përket misioneve luftarake në Afganistan, Shqipëria për herë të parë në 2010, pas shumë eksperiencave në misionet paqëruese, vendosi që të kontribuojë në vijën e parë të sulmit me forcat speciale të ushtrisë, ku kërkonin një përgatitje të jashtëzakonshme, si nga ana e mendësisë e vullnetit, të vullnetit politik, por edhe të vullnetit ushtarak, pasi këto misione janë shumë të rrezikshme dhe kanë dhe humbje jete. Ku shumë shtete, realisht shumë më të forta se ne në NATO, nuk kanë trupa luftarake në teren. Dhe unë kam qenë pjesë dhe mbaj më të mirë, si Greqia, Spanja, apo disa vendet tjera shumë më të forta se ne, nuk kundribonin me forca speciale apo me trupa në teren, por shërbenin vetëm në bazë. Për sa i përket trajnimit para dislokues, ne bënim një trajnim shumë të vështirë të asistuar nga forca speciale amerikane, pasi do mbështeteshim nga ata dhe të punonim krah për krah me ta në Afganistan. Misionet luftarake kishim me urdhër. Asnjëri nga ne nuk mund të tërhiqej, por do të shërbente me grupin që i është i emëruar me shokët dhe vëllezërit që kryente trajnimin. Ishte një sekret shumë i madh për ne që nga nisja. Unë mbaj mend që në 2012 në pas të nisëm isha bërë me vajzë, e kam lënë 2 mujshe. E nisa bashkëshorten dhe vajzën të prindit e saj, pasi nuk tregoja dot që unë do nisëm mision luftë. Dhe ndërkohë për një muaj po përgatitesha armatimet, pajimet që të nisëshën luftë. I tregova vetëm babait tim, pasi ai ka qenë ushtarak, ka shërbyer në forcat ajrore për shumë vite dhe më kuptonte shumë mirë. Asnjë tjetër nuk na kuptonte. Asnjë antar i familjes nuk donte që ne të shërbenim në luftë dhe ndoshta nuk ktheheshim si shoku jon, kapiten Fit i Vogli. Për sa i përket misioneve, operacioneve, vështirësive, ne shërbenim me amerikanët, ndërkohë në makinat tona kishim flamurin shqiptar, që valvitej shumë krenar. Në krahun ton të majtë kishim flamurin shqiptar, nuk mbanim shenja as grada, pasi talebanët synonin të vrisnin komandantët, komandantët me gradë shumë të madhe. Mbanim mjekra, kjo e huazuar nga forca speciale amerikane dhe angleze, pasi ne shërbenim me ta në Kandahar, vetëm shqiptarët, amerikanët dhe anglezët dilnin jashtë baze. Dhe ne ndiheshim shumë krenar, kur ktheheshim nga operacionet, na përqafonin rumunët, bulgarët, spanjollët, italianët dhe shumë vendet tjera të antarët NATO-s, kur ktheheshim gjallë. Sigurisht dhe antarët tjerë shqiptarë të cilët punonin si pjesë e shtabit të misionit luftarak në Afganistan. Ajo që i dha kuptim misioneve tona ushtarake, ishte ngjarja e rëndë e vitit 2012, i zet shkurt të vitit 2012, ku taleban të infiltruar në policinë afgane sulmuan grupin e parë special, ku në ngjarjen e ndodhur si pasoj e 100 të shtënave me mitrolozë të letë, mbeti i vrarë kapiten Fit i Vogli dhe u plagos rënd me 4 pluma snajperi Aleksandër Peci dhe një rreshter amerikan humbi gishtat e duarve nga plumat e mitrolozit dhe një rënë këmbë. Kjo ishte një ngjarje që na bëri neve të ndryshojmë të gjitha rregullat.
ne nuk mund besonim më asnjë afgan, polic apo ushtarak, pasi pas nesh ata vran pjesëtarë të forcave speciale amerikane në këtë mënyrë, pjesëtarë të forcave speciale angleze. Ishte një ndër doktrinat më të vështira për ta studiuar luftën në Afganistan. Ata infiltroheshin, trajnoheshin nga ne, nga trupat e koalicionit dhe në momentin kur na shikonin që bëshim 3 apo 4 veta bashk, ata hapnin zjarr në mënyrë të pabesë. Dhe ky sulm bëri që gjithçka të ndryshonte. Po sa e vështirë ishte për ne pas kësaj ngjarje. Kjo ngjarje ndodhi në muajin e parë të misionit. Kishim edhe 5 muaj të tjerë. Të gjithë familjarët na kërkonin të ktheheshim në shtëpi. Ata nuk e kuptonin rolin dhe misionin e forcave speciale. Aty nuk dështonte Denisi apo forca speciale, aty dështonte Shqipëria, nëse ne nuk zbatonim detyrat. Aty dështonte shteti shqiptar. Por ne vazhduam me këmbgulje, ku pas 3 ditëve që na ndodhi ngjarja, pasi mbaruam ceremonitë mortore të kapiten Fetivolit dhe Unisë për Shqipëri, realisht shteti shqiptar, politika shqiptare, Ministria e Mbrojtjes, forcat armatosura nuk kishin provuar një ngjarje të tillë. Dhe ne na u desh në dhomë në çadrën ku qëndronim. Krevati i kapiten Fetivoglit për 6 muaj qëndroi mburluar me lule. Dhe ne sa herë hynim e dilnim, na mbushin syt me lot dhe kujtonim vajzën e tij, e cili e la 4 vjeç në atë kohë. Dhe më pyse mua si shok: "Denis, ç'to vajza?" Unë e kisha 2 mujshë dhe nuk e kuptoja mirë rolin, sa e kisha lënë shumë vogël. I thoja: "Mirë, mirë," më thot bashortja. "Po ti si e nuk më del në Skype," më thoshte. Më thot, i thot bashortës suaj babit të vi këtu. Dhe më tha në fjallën e ti që shohu im kapitin Fetivogli, unë Denis nuk vim më në mision. Kjo është hera fundit. U përfolëm shumë që kemi shkuar për para. U parajgjikuam ndoshta nga njerëz që nuk e kuptonin realitetin. Në fakt, mund t'i mendonim parat, duhet t'jem realist me ju. Deri në momentin sa nisëshim në aeroport. Në momentin që nisëshim, ne mendonim njëri tjetrin, mendonim detyrat, mendonim emrin e forcave speciale shqiptare të ushtrisë, por mendonim shtetin shqiptar. Mendonim që shteti shqiptar duhet ndjehej krenar. Dhe ne ndjeheshim krenar përballë çdo komandanti, çdo ministri mbrojtje të çdo shteti anëtar të NATO-s kur na vizitonte. Pasi e thash, në Kandahar, në vendin e talibanëve, shërbenim vetëm 3 shtete: anglez, amerikan dhe shqiptar jashtë baze. Dhe unë jam ndjerë shumë i privilegjuar për 7 vite me radhë, ku jam komanduar nga komandantët më të mirë, nga generalet që disa për tyre sot janë në sallë, dhe unë dua të përgëzoj nga ministrat e mbrojtjes, nga kolegu Mediu dhe gjithë me radhë, të gjithë të jashtëmit, kanë bërë një punë voluminoze, një punë që duhet vlerësuar që ushtria shqiptare sot është NATO, që shteti shqiptar ndjehet krenar. Unë ju falenderoj gjithëve dhe ndjes për kohën. Shpresoj që të kemi qenë të qartë, faleminderit. Shpresoj që të kemi qenë të qartë me këto përjetime dhe ajo që dua të them është që të gjithë ne duhet të ndihemi krenar se çfarë ushtrie kemi dhe për gjithë misionet që ushtria shqiptare dhe shteti shqiptar ka kryer. Faleminderit gjithë. Nderim për ju zotit Deliu dhe për të gjithë ata që kanë shërbyer dhe shërbejnë në misionet e Shqipërisë për krah ushtrive të tjera të NATO-s.